Tekse të gjitha institucionet vendase dhe të huaje flasin për rishikim të rritjes ekonomike të vendit gjatë këtij viti, të ardhurat po rriten muaj pas muaj. Ministria e Financave raporton se në 3 mujorin e parë të këtij viti të ardhurat e mbledhura janë rritur me 30 miliard lek në krahasim me vitin e kaluar. Saktësisht, nga janari në mars janë argëtuar në buxhetin e shtetit 139.2 miliard lek nga 109.3 miliard lek që u mblodhën në të njëjtin 3 mujor të vitit të kaluar. Kontribut në rritjen e të ardhurave vijon të jap shtrëntimi kosove të jetesës. Kjo dëshmohet edhe nga të dhënat mbi të ardhurat doganore, ku përfshihet TVSH-ja në import, akciza, taksa doganore e renta minerare, që janë rritur me 26.2% ose 10 miliard lek më shumë se 3 mujori i parë 2021-shit. Nga kjo rritje, sipas raportit 8.3 miliard lek është realizuar nga TVSH-ja, e ndikuar nga rritja e çmimeve në tregjet e huaja, për shkak se për produktet e caktuara çmimi është dyfishuar. E përpasoi edhe TVSH-ja që paguhet për to është më e lartë në vlerë monetare. Në total, të ardhurat doganore në 3 muaj janë 48.3 miliard lek, ku 34.1 miliard lek janë mbledhur vetëm nga TVSH-ja në import. Nga ana tjetër, me 1 miliard lek janë rritur edhe të ardhurat nga akciza, ku impakt ka dhënë shtrëntimi i karburantit. Sa i takon të ardhurave tatimore, ato janë rritur me 15.4 miliard lek në krahasim me 2021-shin dhe në total arritën në 75.3 miliard lek. Ndërkohë shpenzimet ishin në vlerë 117.1 miliard lek, me një rënje prej 1.06 miliard lek në raport me 2021-shin.